kon nga mbledhja e këshillit, a ka ndryshuar ose jo qëndrim, ndërkohorët po numërohen brapshë deri kur nesër parlamenti të miratoj pra ndryshime të cilat kanë të bëjnë me hapjen e listave, por gjithashtu edhe përse për këtë koalicioneve para zgjedhore. Çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sotme, por do të përpiqemi me Daniela Malokun që të kthejmë kokën pas dhe të shohim qëndrimet e koherente pra të opozitës bashkuar, duke lexuar pak edhe mesazhet e faktorit ndërkombëtar, duke qenë se opozita e bashkuar kërkoi pra që të kishte takime në fakt një ditë më parë me ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke na bërë me dije në fakt edhe se çfarë shqetësimi kanë dhe çfarë kanë kërkuar nga ambasadorët. Thashë pak më herët që orët po numërohen mbrapsht, kryeministri Rama ka qenë i qartë në atë se çfarë do të ndodhë gjatë ditës së nesër me në seancën e sejmës, e cila është e fundit dhe konsiderohet jashtëzakonisht e rëndësishme. Në redaksi është kolegja Daniela Maloku. Daniela, çfarë është e nga Partia Demokratike dhe Aleatët? Ajda, përshëndetje. Në fakt, Partia Demokratike sapo ka kërkuar rimbledhjen e Këshillit Politik në orën 18:00, pra kanë kërkuar që të vijoj puna dhe diskutimet për sa i përket çështjes së hapjes së listave dhe ndryshimeve kushtetuese që në fakt priten të miratohen ditën e nesërme në seancën e fundit plenare, pra në kuvend. Opozita e bashkuar në fakt i qëndron, le të themi, mendimit të saj se duhet bëhet hapja 100% e listave, por për këtë duhet një dialog gjithë përfshirës, pra të gjitha palët të bien dakord për mënyrën se si do të hapen listat. Nga ana tjetër është majoranca ajo e cila kërkon pra që këto ndryshime të bëhen sipas rregullave në fakt të diktuara nga pala tjetër. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar i qëndrojnë propozimeve të cilat kanë bërë një ditë më parë edhe në Këshillin Politik, pra në mbledhjen e fundit një ditë më parë, ndërkohë që duke se palët janë ende larg konsensusit për të gjetur edhe pikën e përbashkët për të hapur listat, pra çështjen më nxehtë për momentin, për të hapur listat, por edhe për të bërë ndryshimet kushtetuese të cilat ashtu sikur se theksova edhe më herët, majoranca dhe opozita parlamentare janë dakord që ndryshimet të miratohen ditën e nesërme në kuvend. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur me qëndrimet e opozitës? Si do t'i lexojmë deklaratat e këtyre ditëve të fundit, kur menjëherë kryeministri Edi Rama u duk sikur pati dy oferta për të kënaqur të dyja opozitat? Në fakt është e vërtet, Aida, opozita e bashkuar vijon që t'i qëndroj mendimet të saj se lista duhet të hape 100%, por duhet të mos preken koalicionet parazgjedhore dhe mënyra e shpërndarjes së mandateve në, le të themi, në qarqe. Nga ana tjetër ato kanë patur një ditë më parë edhe një takim me ndërkombëtarët, me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim dhe me ambasadorin e Bashkimit Evropian zotin Soreka, të cilëve i kanë parashitur edhe propozimin e opozitës së bashkuar në lidhje dhe qëndrimin e saj në lidhje me hapjen e listave. Ata kanë theksuar se ndryshimet e njëanshme që kërkojnë të bëhen nga ana e majorancës dhe opozitës parlamentare cënojnë marrëveshjen e 5 qershorit, marrëveshje për cilën sipas tyre janë angazhuar që në fillim edhe ndërkombëtarët. Ndërkohë nuk dihet se çfarë do të prodhojë edhe mbledhja e sotme e Këshillit Politik, duke qenë se po kërkohet nga ana e vetë opozitës jashtë parlamentare, ata kërkojnë që të vijoj dialogu dhe të vijojnë bashkëpunimin për sa i përket këtyre ndryshimeve, për të cilat në fakt theksojnë se duhet të ndodhi një më pak se një vit nga data më e afërt e zgjedhjeve. Ndërkohë, kanë kërkuar Këshillin Politik sot, më herët kanë refuzuar në fakt disa mbledhje, është dukur sikur ka qenë një komunikim në distancë, por që më pas sërish i ka kthyer në mbledhjen Këshillit Politik. Kthejmë pak kokën pas, çfarë kërkuan dje nga ambasadorët? Ka qenë një takim i rëndësishëm i cili zgjati në fakt një ditë më parë dhe që u konkludojmë dhe me një njoftim që na njoftonte pra opozita e bashkuar për atë se çfarë kishte shtruar në tryezë.
Në fakt, takimi i dieshëm me ambasadorët i cili zjati rreth 2 orë është kërkuar nga vetë opozita e bashkuar, pra opozita jashtë parlamentare, ata kanë kërkuar dhe i kanë bërë të ditur pra propozimin e tyre në lidhje me listat e hapura, një propozim që për rikujtes erdhi në formën e një surprize nga opozita jashtë parlamentare pasi kërkuan hapje 100% të listave në një kohë kur duke se ata nuk do ta pranonin hapjen e listave, ndërkohë me këtë propozim ata ja kanë parashtruar edhe ndërkombëtarve në takimin e ditës së dieshme kanë qenë të pranishëm të gjitha leatët e Partisë Demokratike, por edhe dy përfaqësuesit e opozitës jashtë parlamentare në Këshillin Politik, zoti Oerd Blukbashti dhe zoti Petrit Basili, ata në fakt le të themi kanë qëndruar mendimit se ndryshimet që priten të bëhen dhe priten të miratohen në kuvend nga majoranca dhe nga opozita brenda parlamentit do të sjellin një prishje të marrëveshjes së 14 janarit e rrjedhimisht edhe paktit të 5 qershorit i cili në fakt mori edhe votat e duhura dhe u miratua dhe u kthye në ligj. Pra sipas tyre ndryshime duhet të diskutohen së pari në Këshillin Politik dhe në fakt edhe në njoftimin e shpërndar për media janë shprehur se kanë marrë edhe mbështetjen e ndërkombëtarve. Një ndryshim dhe ndryshime dhe diskutime të cilat në fakt duhet të jenë gjithë përfshirëse.